Vështrinë të përgjithshëm, çfarë ndodhi në asamblen e shoqatës rajonale të futbollit të Lezhës? Ju përshëndes nga Lezhë Andi. Në fakt, asambleja rajonale e futbollit në Lezhë u mbledh në orën 11 të ditës së sotme, ku sipas të dhënave kanë qenë të pranishëm 90% e delegateve dhe në këtë mbledhje, e cila ka zgjatur më shumë se një orë, janë marrë një sër vendimesh të rëndësishme, të paktën sipas kryetarit të shoqatës së asamblesë rajonale të futbollit për Lezhën, Kristian Gjidoda. Në këtë mbledhje miratuar tre delegat për në asamblejën e përgjithshme të FSHF-s, konkretisht Kristian Gjidodaj, Leonard Përloshi dhe Dario Pali. Si dhe është propozuar si kandidat për krevën e FSHF-s tajnieri i njohur Sulejman Starova, ndërkohë që si që thash pra në këtë mbledhje ishin 90% e delegateve dhe të paktën nga jo që farë ne kemi parë nuk ka patur kontestime apo probleme si që ka ndodhur në disa shoqata të tjera pra në vendin tonë. Nga ana tjetër duhet theksuar fakti se nuk janë mbajtur zgjedhjet për krevën e shoqatës rajonale të futbollit në Lezhë për vetë faktin se kjo shoqatë nuk është miratuar ende nga ana e gjykatës pavarësisht se është paraqitur i gjithë dokumentacioni prej disa kohësh, por sipas Kristian Gjidodës kjo nuk i pengon për të vepruar. Elvis, tani drejtuesi kësaj zyre rajonale apo shoqatës rajonale të futbollit Lezhë ka qenë zoti Ridvan Kulli. Tani drejtues del zoti Kristian Gjidodaj. Ridvan Kulli ka qenë në mandat sipas dokumenteve dhe në gjykat kjo shoqat, sepse ju na keni përcjellë një dokument, figuron apo jo regjistruar? Kjo shoqat në gjykat, paktën unë dokumentin tani e kam parë dhe unë pasi marë përcollën pikërisht përfaqësues të kësaj shoqate, nuk ka marë një vendim, paktën nuk ka marë një vendim gjykata që formalizon pra këtë shoqat rajonale të futbollit, por që sipas krev të kësaj shoqate Kristian Gjidoda janë bërë gjitha procedurat, janë pra qitur në gjykat dhe pritet një vendim për miratimin pikërisht të kësaj shoqate rajonale të futbollit dhe në këto kushte nuk do të zhvillohen zgjedhje për kryetar pa patur një vendim nga ana e gjykatës, pasi depozitimi është bërë që prej vitit 2018 dhe sipas të dhënave nga ana e kësaj shoqate është vepruar kundrejt gjitha ligjeve dhe kundrejt gjitha rregullave për regjistrimin e kësaj shoqate pikërisht pra në gjykat. Gjithsesi prit duhet parë edhe vendimi i cili sapo më ka mbërritur edhe mua pra ajo çfarë thot gjykata. A ka qenë për shkak të zoti Ridvan Kulli ka qenë i pranishëm në këtë asamble? Ata në lidhen me këtë çështje. Po Elvis, zoti Ridvan Kulli që është një trajner i njohur. Ka qenë i pranishëm edhe zoti Po. Që ishin trajneri njërë në Lezhë, da i ka qenë drejtuesi i kësaj zyre rajonale, ka qenë i pranishëm apo jo, se ne dinim që ka qenë Ridvan Kulli drejtuesi i kësaj shoqate, tashmë me mandat që mund jetë zgjedhur parë disa kohësh del zoti Kristian Gjidodaj. Po në fakt, ka qenë i pranishëm edhe Ridvan Kulli në këtë mbledhje të shoqatës rajonale të futbollit për Lezhën, është bërë pjesë pra e procedurave për ato vendime që unë përmenda pak më sipër, ku janë propozuar dhe janë tërë përfaqësuesit që do të marrin pjesë pikërisht edhe në asamblenë e përgjithshme të FSHF-s, të cilët janë tre persona nga shoqata rajonale e Lezhës. Nga ana e Kullit nuk pati ndonjë pretendim apo në lidhje me këtë çështje, ndërkohë që siç e thash edhe pak më sipër është propozuar si kandidat për krevën e FSHF-s Sulejman Starova pikërisht nga shoqata e Lezhës, është bërë ky propozim gjatë ditës së sotme, gjithashtu është miratuar edhe buxheti. Zgjedhjet nuk u zhvilluan, zgjedhjet për kryetar të paktën shoqatës rajonale Lezhë nuk u zhvilluan, se ju thoni që Kristian Gjidoda ka qenë në mandat. Nuk janë zhvilluar.
nuk janë zhvilluar zgjedhje për kryetar, pasi sipas Kristian Gjidodës, ai ka qenë në mandat dhe vjen ta ushtroi këtë funksion pra prej disa kohësh, për sa kohë ende nuk ka një vendim që jep të drejtë pra për zgjedhjen e kryetarit nga ana e gjykatës, ende nuk do të ketë zgjedhje në këtë shoqat rajonale të futbollit për Lezhën. Pati një kontestim në diçka që u vure që le themi nuk shkonde, sepse me shoqatat ka pasur shumë problematike edhe dje në Shkodër, po ashtu pati kontestim shumë të madh nga njëri prej kandidatëve për kryetar. Megjithëse këtu ka qenë në fakt mund ta themi në Lezhë nuk është reflektuar diçka e tillë, asnjë nga personat apo antarët nuk kishin probleme apo konstatime në lidhje me mbledhjen e zhvilluar ditën e sotme, ndoshta edhe se nuk ka patur zgjedhje për krevën e shoqatës rajonale për Lezhën ka ndikuar në këtë drejtim, por nga ana tjetër siç e thash, u miratuan tre delegatët të cilët do të marrin pjesë në asamblenë përgjithshme të FSHP-s, ku është krev i shoqatës rajonale të Lezhës Kristian Gjidodaj, Leonard Përloshi dhe Dario Pali, dhe gjithçka përfundoi qetësisht, ka qenë një mbledhje e cila zgjati pra më shumë se 60 minuta, që u zhvillua në qytetin e Lezhës, ku ishin të pranishëm edhe përfaqësues qendror të FSHP-s. E qartë. Mirë, faleminderit Elvis. Faleminderit Elvis. Okej, domethënë zyrtarisht edhe në dokumenta zoti Ridvan Kulli. Falenderoj kolegun Elvis Sila, po kjo mbetet për të vërtetuar. Faktu duket sigurt mund të jetë bërë manipulimi, le të themi më i madh, nëse ka diçka tillë. Zoti Ridvan Kulli ka qenë drejtues. E falenderoj kolegun Elvis Sila. Zoti Ridvan Kulli ka qenë drejtues i zyrës rajonale apo i shoqatës së Lezhës, tashmë dhe në mandat. Madje rezulton që ka del Kristian Gjidodaj, që është edhe një delegat që do të votojë në asamblen e 2 mars. Dhe pletemi një lajm që ka prodhuar kjo asamble e shoqatës së Lezhës është fakti se propozon Sulejman Starovën si kandidat për president të FSHP-s, pak në kjo është bërë me dje.